Ndalu pak ta shikosh durimin e Nuhut a.s. 950 vjetë bo një durim, e shanin, i mbyllin vesht, nuk do një tja din fora për të, e akuzuan si budala në një mes një hapsirë të përndërtan a një ku s'ka gjosa për ujë kur kohiqë. Pra, e konsiderën e njëri të qëroditur, të shturë, të qa ka ban kjoja gjami, mit disvene, aty s'ka ujë as kur gjohiqë, qka të bo aty. Mirë po, durimi, gjithçka, e bën që të arrijë njeriu majat e sukses.